Më intereson kjo pjesë, po e di që Ajo tregon vetëm. Se ajo thotë që e ka një njeri jashtë që e do. Pa, puthu nazën gjithkohë. S'ka sens mu, s'më bën sens kjo gjë. E kupton? E bën me tendenca për lojë. Po s'është lojë e bukur kjo. Ta bëj një femër, kundrejt një femër. I urrej njerëzit që futen mes dikujt. Unë sa bëj kur për. As nuk më intereson. Mashkulli i fundit jetë në tokë, vetëm se e ka pas shoqja ime dhe një njeri që unë po bashkëjetoj këtu në shtëpi nuk ngatrohem kur. Është gjest i ulët. Është s'ka karakter. Edhe llafet e mia që ja thashë them besim, se e patëm një lloj bisede, e pyeta mund të të them Kesh përdori mua gjitha më.